Radio Kosova 2. Ars. Gjithçka për kulturën. Edhe për trupën e baletit Kosovës, po përmbyllet 6 mujori i parë i këtij viti duket me sukses. Më shumë detaje do të kuptojmë nga bashkëbisedimi me zotrin Sinan Kajtazi. Zoti Kajtazi, përshëndetje. Përshëndetje Flutra dhe për juve. E quajtëm të suksesshëm këtë 6 mujor për trupën, po ju se vlerësoni? Ju falënderit për vlerësimin, po besoj që i shkon si vlerësim të pas parasysh aktivitetin që kemi zhvillu për këtë 6 mujor, ku praktikisht jemi pranë realizimit premierës tretë për këtë pjesë parë të vitit. Kemi realizuar fillimisht premierën e parë në muajin mars, shfaqjen Time me koreografin shqiptar Taulan Shehu, pastaj kemi realizuar në muajin qershor baletin Corero Fado me koreografin i njohur portugez Daniel Cardoso, dhe kemi kryer pjesën e parë të provave në Prishtinë për shfaqjen Shtektimi, premiera së cilës do të jepet në festivalin ndërkombëtar të kërcimit në Kalabri të Italisë në data 13, 14 dhe 15 korrik. Sigurisht se kemi pas repriza shfaqje në qytetet ndryshme të Kosovës, dhe kur e kemi parasysh se jemi duke funksionuar praktikisht në një situatë emergjente pa teatr, atëherë lirisht më i me thonë se ka qenë një pjesë shumë e frytshme dhe suksesshme se sa që edhe vetë ne e kemi pritë. Le të flasim më shumë për premierën e ardhshme, një projekt i cili pritet të jetë i shumë pritur edhe nga publiku jashtë shtetit, një mundësi mjaft e mirë që puna e balerinëve tanë të njihet në çdo shtet të botës. Po praktikisht është hera dytë që Baleti Kombëtar i Kosovës e shfaq një premierë jashtë vendit, pas premierës Sherazadës të ne kemi dhënë në Napoli për Italisë në vitin 2014, dhe kjo do të jetë hera dytë që paraqitemi me një premierë botërore në festivalin Fini Dance Festival, një festival i cili praktikisht feston jubileun e 13 si vjet, dhe Baleti Kombëtar i Kosovës do të jetë i ftuar special i këtij festivali në respekt dhe shajnë festimit të 50 vjetorit të themelimit të Baletit Kombëtar të Kosovës. Bashkëpunimi me koreografin Fini do thotë datojmë që prej vitit 2013, kur kemi realizu baletin aty ku bie drita, dhe tash pas 10 vitesh praktikisht koreografi në fjalë kthehet në Prishtinë për të punuar me trupën. Sigurisht se e premiera, projektet e reja i marrim shumë seriozisht qoftë në vend, mirë po edhe kur dalim jashtë vendit, sigurisht se Zotri Kajtazi, sa balerin janë të angazhuar në këtë shfaqje? Cila është tema shfaqjes? Çfarë do të përcjellni atje? E cila ka të bëjë me lëvizjen, me emigrimin, e që mos të tepërmi përshtatet edhe arbëzhë Italisë në atë zonë ku do të shfaqet premiera. Janë të angazhuar 22 balerin, do të të gjithë balerin të Baletit Kombëtar të Kosovës, dhe do të shfaqet në tri data ndryshme në tre qytete ndryshme të Kalabrisë. Dhe tema si tema është do të thotë mjaft interesante, po besoj që do të jetë impresive për publikun në Kalabri, sepse thashë që publiku kalabrez është i populluar bukur shumë edhe me shqiptar, me arbresh, dhe edhe herën e kaluar kur kemi qenë do të thotë në vitin 2014 në festivalin e njëjtë, ka pas jashtëzakonisht audiencë të madhe. Kështu që lidhet shumë me emigrimin, do thotë që tash e 500 vite kur kanë emigru arbresh, mirë po edhe me emigrimin e sotshëm, lëvizjen e njerëzve jashtë vendit, jashtë shtetit. Kur jemi tek emigrimi, edhe shumë shqiptarë të Kosovës si jetojnë në shtete të ndryshme nëpër botë dhe vera i sjell në atë dhe. Është menduar ndonjë shfaqje speciale për ta? Si do të jetë vera për trupën e baletit Kosovës? E thash më herët Flutra që ne jemi duke operuar një gjendje emergjente dhe pa teatr, dhe për momentin nuk kemi planifikuar ndonjë shfaqje në gjatë verës. Jemi po ashtu të ftuar në festivalin
ndërkombëtar të kërcimit në Austri, në përkatësisht në Graz të Austrisë, do të jemi në fund të muajit gusht. Dhe pas kthimit në Itali pak na mbetet që të përgatitemi edhe për atë festival prestigjioz. Po ndërkohë diçka në organizim specifik për diasporën nuk ka planifikuar. Me çfarë do të prezentoheni në Graz? Në Graz jemi të thumë në shfaqjen në Corero Fado, premierën e fundit që kemi shfaqur në Prishtinë. Ne pa tjetër që do të flasim edhe shumë herë deri në shtator, por me çfarë do të nisni vjeshtën? E tash me festivalin do të thotë në Austri, kjo do të jetë projekti parë që do të fillojmë do të thotë në pjesën e dytë sezonit dhe e kemi planifikuar edhe premierën që do të vjen premiera 4 për këtë vit. Dhe uroj që do të kemi mundësi ta realizojmë ashtu siç e kemi planifikuar, sepse është një shfaqje e bukur e madhe për mungesa e skenës. Po na sjell shumë probleme edhe skena në amfiteatrin e pallatit të rinisë. Gjithë ende nëse do të jetë në gjendje ta shfrytëzojmë, për shkak se janë përmend që mundet me bëhet disa renovime aty, kështu që në plan është të realizohet premiera, uroj që të jetë kështu. Dhe pa tjetër, do tjetë edhe premiera që do t'jipet në festival në Itali, do tjetë premiera edhe për Kosovën, apo jo? Para planifikuar për muajnë të torë, dhe besoj që në të torë do t'a shfaqim edhe në Kosovë. Zotri Kajtazi, falimderës dhe suksese kudo ku trupa jonë prezentorë. Punë barë dhe përshëndetje për gjithë dhe gjustë. Kemi përshëndetur bashkë zotri unë Kajtazi.